se këtu abuzohet shumë për të diskutim. Ka një kuadrat ku shtrihet teatri kombëtar sot. Sigurisht, në atë kuadrat nuk ka vetëm ndërtim, ka dhe hapësirë të lirë. Pra nëse brenda atij kuadrati, këtë gjë e kam thënë dat ditë në takimin që kemi bërë me zonën ministre dhe me zotin Dilje. Nëse brenda këtij kuadrati qeveria shqiptare ka për qëllim të ndërtojë teatrin e ri, atëherë hajde të ulemi ta diskutojmë. Por vetëm në rastin kur vërtetohet se teatri kombëtar nuk mund të rikonstruktohet, pra nuk ja vlen as investimi për të rikonstruktuar dhe as investimi për ta mbajtur në këmbë. Në atë pikë sigurisht do duhej që të përfshiheshin të gjithë pa përjashtim, të gjitha palët në diskutim. Sepse kemi sigurisht artistë cilët mendojnë në mënyrë të ndryshme, disa janë inkuadruar në sindikate, disa përfaqësojnë vetëm vetveten, pra do duhej që në përfundim kishim një proces diskutimi dhe të dakordsoheshim për atë teatr i cili do të vlejë më shumë shqiptar, por vetëm në rastin kur teatri kombëtar nuk mund të mbahet dhe nuk mund të rikonstruktohet. Pra ky që kemi. Pikërisht për këtë, për vlerësimin tuaj, ky teatr, ju vini shpesh këtu, domthonë, për të vënë në shfaqje. Jeni nga regjisorët më frekuent në këtë hapësirë. Duhet të shëmbet, ju si e ndjeni? Unë mendoj, për aq sa e njoh këtë teatr, ky ka, po të listosh listën e problemeve, është një listë shumë impresionuese.